إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلن دريم ذل دريمة تكون وتم الله تجل شأنه أتا فلن درائم ريتي اندهم أفالي برقابي متونا كركويم صلوات ذا سلامة درقويم بيغامبيري تتون محمد صلى الله عليه وسلم familjes e tij të ndarshme të pastër, shokëve të tij besnik dhe mbar muslimanëve, të cilët e ndjekin rrugën e tij e praktikojnë sunnetin e tij deri në ditën e kiametit. Vëllezër të nderuar musliman, format dhe shembujt e dashurisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ummetin e tij në hadithet dhe në sunetin e tij janë të shumta. Kështu nuk është transmetuar e as nuk është trashëguar prej asnjë pejgamberi kujdesi dhe dashuria e madhe për ummetin e tij si kurse që është transmituar dhe trasheguar nga pejgamberi ynë sallallahu aleyhi wasallam. Ai njeri i cili ndalet dhe i lexon hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, e shikon sunnetin e tij, e studion jetën e tij, do të gjej shembuj e forma të ndryshme që vërtetojnë dashurinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ummetin e tij. Prej këtyre formave e shembujve janë edhe këto që do t'i përmendi sot inshallah. Një shembull konkret se sa shumë e ka dashur ummetin e vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mallëngjimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ummetin e tij. Imam Muslimi shënon hadithin të cilin Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu e transmeton se një ditë i dërguari sallallahu alaihi wasallam kishte shkuar tek varrezat dhe tha: Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Paqja qoftë mbi ju, o banor besimtar të këtyre varreve. Dhe ne, nëse do Allahu, do t'ju bashkangjitemi juve. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: Wadittu anna
قد رأينا إخواننا دو të dëshiroja si kur ne ti i takonim vëdhezrit tanë. Sahabët u habitën, u quditën dhe i thanë, a walesna ikhwanaka ja Rasul Allah, a nuk jemi ne vëdhezrit e tua i dërguari Allahut? Pejgamberi alayhi salatu wassalamu përgjigj dhe tha, أنتم أصحابي وإخواننا الذين لم يأتوا بعد. يو يني شوكتمي كرس غذيزرت تان يان أتات سلت نوك كان آردور أند وذيزرت تان يان أتات سلت أند نوك كان ليندور. Sahabët vazhduan dhe e pyetën sërish pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i than: "Kayfa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasul Allah?" Si do ta njohësh dikë që ende nuk ka ardhur prej ummetit tënd, o i dërguari i Allahut? Ne mund t'i njohim njerëzit me të cilët kemi jetuar, me njerëzit, mund t'i njohim njerëzit me të cilët jemi takuar, kemi biseduar, por si kemi mundësi t'i njohim njerëzit që kanë kaluar, që do të vinë pas qindra viteve, pas mijëra viteve? Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam atyre u tha: "Ara'aita law anna rajulan له خيل غر محجلة بين ظهري خيل دهم بهم ألا يعرف خيله؟" Çfarë mendon sikur një njeri i cili posedon kuaj me ball e me gjymtyra të bardha që janë përzirë në mesin e kuajve të tjerë që janë të zinjë? A nuk mund t'i daloj a i kuajt e vetë? Një shembull konkret. Ata i thanë: "Bela ja Rasulullah, gjithsesi o i dërguari Allahut." Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "فإنهم يأتون غرا محجلين من الوضوء." حتى ذيزر تتان دو تفين مبالة dhe gjymtyrat e trupave të tyre të cilat do të shëndrisin prej abdesit. Vëllezër të ndëruar, vëllai ndëruar, pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam e kishte marrë malli për ty, e kishte marrë malli për neve, për besimtarët të cilët nuk i ka takuar. Pra mendo vëlla, në ditën e kiametit, në atë turm të madhe të njerëzve, ty të kërkon pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe ty të njef, edhe pse nuk të ka takuar, të dalon, e di se je, se ti je pjestar i umetit të ti, me qëfar? Me avdes që ke marrë në jetën e kësaj bote. Me këtë të dalon, me këtë të identifikon, me këtë të njef i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sërish, imam muslimi shënon hadithin të cilin e transmiton Ebu Hurera radiallahu ta'ala anhu, ku i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallam e thot: "Ela edullukum
على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات. A dëshironi t'ju tregoj se me qëfar Allahu i shlyen, i fal gjunahet dhe i ngrit pozitat. Sahabe than, bela ja Rasulullah, gjithsesi o i dërguari Allahut. Atëherë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam tha, isbagul wudhu'i ala l-mekarih. Përsosja e avdesit në raste vështirësie. Wa kathratul khuta ila al masajid. Hapat e shumt për me shku në xhami. Wa intidharu salati ba'da as-salah. Dhe pritja e namazit pas faljes së namazit. Fa dhalikum ar-ribat. Kjo llogaritet për kushtim në ibadet. Vlezër të ndëruar, çfarë të themi atyre njerëzve që kur nuk kanë marë avdes në jetën e tyre? Çfarë të themi atyre që kur në jetën e tyre nuk kanë falë namazë? Çfarë të themi atyre të cilët në jetën e tyre kur nuk kanë shkel në xhami? Si do t'i njohë pejgamberi alayhi salatu wassalam ata në ditën e kiametit? Si do t'i dalloj ata? Kur ballet dhe gjymtyrat e tyre nuk do të shëndrisin si kur se ballet dhe gjymtyrat e trupëve të atyre që kanë marrë avdes dhe kanë falë namaz dhe kanë ardhur në xhami. Shembulli tjetër që vërteton dashurinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ummetin e tij është edhe lutja e të dërguarit sallallahu aleyhi wasallam për ummetin e ti në qdo namaz. Aisha radiallahu ta'ala anha të regon dhe thot, lemma raajtu minan nëbiji sallallahu aleyhi wasallam atiba nafsin, kultu ja Rasulallah, odu Allah alihi. Kur e pash të dërguarin sallallahu aleyhi wasallam të disponuar, i thash, o i dërguari Allahut, lutju Allahut për mua. Atëherë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam u lut për Aishën duke thënë, Allahumma ghfir li Aishata ma të qaddama min dhanbiha wa ma të akhar, ما أسرت وأعلنت زوتي إم فالي جناهت اي آيشس شي كابر مهيرت اي چدوتي باي اذا مظام اتو شي كابر نمنهور تفشيه تفشيه رازي ذا اتو شي ابن حاب تازي اتحر آيشة رضي الله تعالى عنها kura dëgjoj këtë lutje të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, fidoj të qesh sa që gati koka e saj nuk i ra në prehrin e saj nga të qeshurit e saj. U gëzua për këtë lutje të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi aleyhi salatu wasallam i tha asaj, a jesurru ki duai, a të bënd të gëzuar të lumë të lutja ime që i kam bërë për ty, apo gëzoesh për lutin që i kam bërë? Ajo tha, wa mali la jasurruni duauk, e përse të mos më gëzoj lutja jote?
Përse të mos gëzohem kur ti ke bërë dua për mu? Atëherë, të ndëruar vëllezër, dëgjoni se çfarë i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fund Aishës radhiyallahu ta'ala anha. Wallahi, innaha la du'ai li ummati fi kulli salah. Pasha Allahum, për Allahum, po betohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vërtet, kjo është lutja ime që e bëj për umetin tim në çdo namaz. Kjo është duaja ime të cilën unë po e bëj për umetin tim në çdo namaz. Pra e shohim se i dërguari sallallahu alaihi wasallam lutej për umetin e vet në çdo namaz me këtë lutje, për të cilën nëna e besimtarve Aisha radiallahu ta'ala anha u gëzua te i mase, u gëzua shumë, e që duhet të gëzohet edhe se cili prej nesh, se cili prej nesh duhet të gëzohet, sepse pejgamberi alaihi salatu wassalam edhe për neve e ka bërë këtë lutje, edhe për neve është lutur në çdo namaz me këtë lutje. Zotë yën, në dhuro dashurin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Në mundëso të ecim hapave të ti, të praktikojmë sunnetin e ti, në bëj pjestar të denjë të umetit të ti, dhe në botën e ardhshme në ringjallë në shoqëritë e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayi wal bayan. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.